Është zhvilluar këtë të premte në gjykatën administrative seanca lidhur me kërkesën e Fredi Belerit për të rrëzuar dekretin e presidentit Bajram Begaj, që i hapi rrugë mbajtjes së zgjedhjeve për kryetar të bashkisë së Himarës në datën 4 gusht. Avokatja Klodiana Gjuzari tha se dekreti u nënshkrua kur ende nuk ishte bërë i ekzekutueshëm përfundimi i mandatit të Fredi Belerit, pasi nuk ka kaluar në të gjitha hallkat gjyqësore. Fredi Beleri ka mandat të vlefshëm dhe ka të drejtën e ankimit brenda afatit 30 ditor në kas. Beleri ka afat deri më 5 gusht për të bërë ankim dhe brenda këtij afati mund të bëj ankim në çdo moment. Të vendoset sigurimi i padis pasi nuk janë ezauruar të gjitha hallkat për çështjen e zgjedhjeve. Nuk është zbatuar në 90 i kodit zgjedhor, nuk janë kushtet dhe kriteret ligjore që presidenti të shpallë zgjedhjet. Presidenti nuk është vënë në lëvizje nga një shkresë e Këshillit të Ministrave, por nga sekretari i Këshillit të Ministrave. Nuk është kompetence e këtij të fundit për të komunikuar me presidentin e Republikës, por e kryeministrit. Presidenti është pozicion neutral dhe duhet të jetë mbi palët, nuk duhet ta kishte pranuar shkresën pa firmën e kryeministrit. Por nga ana tjetër, përfaqësuesit e presidencës në seancë thanë se kërkesa padia ka të meta në përmbajtje dhe se gjykata administrative nuk e ka për kompetencë për të shqyrtuar kërkesë të tillë. Nuk është kjo gjykatës kompetente. Ky dekret nuk është akt administrativ, por administrativ kolektive që ju drejtohet të gjitha partive dhe personave. Personi i tretë nuk mund të jetë KQZ, por partitë politike, kandidatët ose partitë që kanë përfaqësuesit e tyre të përhershëm në KQZ. Beleri nuk mund të jetë kandidat në këto zgjedhje për shkak të ligjit për dekriminalizimin, ka të drejtën për të shkuar në kas. Paditësi legjitimohet pasi të ketë ezauruar të gjitha shkallët e tjera të ankimit. Mandati është i kryetarit të bashkisë dhe jo i subjektit politik. Pra partia PPDN nuk ka interes të ligjshëm për mandatin e kryetarit të bashkisë Himar. Në një linjë me përfaqësuesit e presidencës ishte edhe avokati i shtetit, duke kërkuar nga gjykata të mos pranoj padinë, ndërsa toga dhe zeza vendosën kalimin e çështjes për shqyrtim në seancë gjyqësore më 30 korrik në orën 10:30 minuta, e deri atëherë palët duhet të paraqesin provat shkresore dhe argumentat e tyre.